Majoranca dhe kuvendi është duke ushtruar kontrolin parlamentar në shërbim, sepse edhe diskutimi i sotëm është pjesë e përmbushjes atributeve kushtetuese që ka kuvendi dhe në mënyrë të veçantë komisioni parlamentar për të ushtruar pikërisht kontrollin parlamentar mbi shërbimin. Faleminderit. Zoti Luta. E para njerë, drejtori i shërbimit shlyu detyrimin që kishte për komisionin, më së fundi u pajis me certifikat sigurie, erdi dhe vazhdoi raportimin lidhur me veprimtarinë e shërbimit gjatë vitit 2013. Sigurisht, gjatë raportimit të tij dhe debateve në komision, dolën edhe problemet që ne vazhdojmë të qëndrojmë se në shërbim jo gjithçka shkon mirë. Miratua kërkesa juaj për një kontroll parlamentar? Miratua kërkesa juaj? Duhet i zëm pak dhe me përgjigjet me radhë. Nuk ishte objekti diskutimit sotëm. Kjo, sot, thashë realizuam pjesën e raportimit të kryetarit të shërbimit, atë që ka kishim lënë në mes në mbledhjen e parë, kur drejtori i shërbimit e ndërpreu raportimin për shkak të mungesës së certifikatës sigurisë. I kreu të shërbimit në lidhje me kërkesën që ka bërë komisioni për të informuar, për çështjet që ne kemi parashtruar. Sigurisht ishte edhe raporti vjetor, ku paraqiti performancën e shërbimit gjatë vitit kaluar. Gjithë komisioni ishte shumë i kënaqur me raportimin e kreut të shërbimit. Ajo luta sa që dolën disa probleme që ne kemi parashtruar. Po, në fakt, dolën disa probleme që i kemi parashtruar dhe ajo që është më rëndësishme, është fakti që ky raportim sot në mënyrë të detajuar dhe me shifra nxori të palarat dhe gënjeshtrat e ministrit të brendshëm. Ajo që është e rëndësishme, pra, sot do të thotë që sot ministri i brendshëm doli gënjeshtar në lidhje me akuzat që ka hedhur ndaj shërbimit, që shërbimi sipas tij nuk e paska informuar. Ka dhënë informacion për Tritolin? Informacionet për Tritolin dhe për gjithçka i ka dhënë të bollshme, vetëm janë 317 informacione që i ka dhënë vetëm për këtë periudhë, 4 mujore afërsisht, rreth 30 sa për periudhën më përpara, të detajuar për grupe kriminale që merren me trafikun e Tritolit, për grupe kriminale që merren me trafikun e minave dhe tjerë, tjerë, tjerë raste. Sa i takon akuzave për trafikun e drogës? Në trafik droge. Ajo nuk është çështje e shërbimit. Si ishte çështje e raportimit sot shërbimit? Nuk është përgjime e falishme që pretendon majoranca se ka kryer shisë. Pyetni majoranca se më duket se u tërhoqën nga. Ka cënim të sigurisë kombëtare nga akuzat që i bën shërbimit informativ, ishte le të themi një për sa kohë majoranca nuk tha gjë, do të thotë që kanë tërhequr të gjitha. Faleminderit.